Kryetari i vëmëro dë pëmënes, Ristijan Mitskoski sot edhe njëherë ka përsëritur qëndrimin se deputetët nga radhët e partijë sot ti nuk do të vëtoj në saancë plenare për zjedhjën e qeverisë teknike. Mitskoski tha se në një qinditët në vijim për edhe vazhdimin e politikave të këqia nga Kryeministri Teknik të Lëgjaferi. Ky është një riu që nga fillimi dhe në fund si kryetari kuvendit të Macedonis bërë shumë lëvizi antikushtetuese dhe të kunderliqme, pres që politikat e këqia të vazhdojnë edhe pse dikur mund të kemi qenë unanim se nuk do të bëhet më keqë se kaqë, Mendoj që është një qëndrim pesimist, duhet të jemi optimist, prap, pres që në këto 100 ditët e fundit të jetë më keq, tha Mitskovski. Mitskovski ka folur lidhur me koalicionin e mundshëm, LSDM BDI ta ashtu quajtur në fronti evropian duke theksuar se është një koalicion kriminal që e cilson veten si koalicion evropian në përpjekje për të defokusuar. Nuk ka zgje evropiane atje, përveç se ndoshta janë marrë vesh bashkë si ti i dhe grabisin popullin dhe shtetin, kjo është interesi që i bashkon ato struktura politike. Ja më sigur që se pas këtyre zjedheve e pësën dhe të mposhtet poshtë rënd, dhe të kalën një mandat 4 vjeqarë në opozit dhe të mund të reformohen me një restërime, politika të reja dhe me idej të reja dhe pas 4 vitesh, dhe të dalin në zjedhje parlamentare dhe dhe të ofrojnë diçka më konkrete dhe konkuruese, pra nëse shikojnë me egoizm për arsye politiki, në që të bëjnë atë koalicion sa më shpet, nesër nëse është mundur, por nëse unë shikoj si qytetari këti vendi, si mësuës, një profesor që edukon student gjdo dit, atër blersi që qytetarët në 8 maj apo më herët më 24 april, do të jenë shumë të qarë dhe të zhumë shumë pas kutive të votimit, tha Mitzkovski. I pjotur nga një gazetar, sa prej që gjithë shka të shkoj mirë me qeverin teknike, Mitzkovski tha se me këta njërës gjithë shka është e mundur.